të dashur nxënës, mësues, prindër. Jo më larg se 3 ditë më parë, Ministria e Arsimit njoftoi se duke filluar nga java e re, do të merrte fund mësimi me turne dhe do të kthehej mësimi normal. Lajmi në fakt gëzoi familjet dhe stafet pedagogjike për sistemin para universitar, pasi vështirësitë që kaluan nxënësit gjatë vitit mësimor 2020-2021 për shkak të pandemisë ishin të mëdha. Por për fat të keq në Durrës, mësimi pa turne nuk mund të shmanget dhe për këtë Adrianet bëri sot një vëzhgim në shkollat e Durrësit. Nga evidentimi duket që mësimi pa turne është i pamundur. Kjo për fakti se 13 institucione arsimore vazhdojnë të jenë të dëmtuara nga tërmeti dhe nxënësit e këtyre shkollave zhvillojnë mësimin pasdite në shkollat pritëse. Gjimnazet kryesore si Naim Frashëri, Gjergj Kastrioti, Olsi Lasko zhvillojnë mësimin në shkollat Shaqe Mazreku, Marie Kaçulini dhe Hasan Koçi, tërsa gjimnazet Leonik Tomeo shërbejnë si shkollë pritëse për nxënësit e shkollës sportive Berardina Qeraxhi. Sot në këtë shkolla dhe në shkollat të tjera, mësimi u bë me orar të plot, por mësimi me turne nuk u evidentua. Shkollat e dëmtuara nga tërmeti që nuk kanë hapur dyer për këtë vit shkollor janë Gjimnazi Gjergj Kastrioti, Gjimnazi Naim Frashëri, Gjimnazi Olsi Lasko në Shkozet, Shkolla 9-vjeçare, Eftali Koçi, Shkolla e Mesme Sportive, Benardina Qeraxhia, Shkolla 9-vjeçare, 14 Nëndori, Shkolla e Mesme e Bashkuar, Recep Mezini në Ishëm, Shkolla e Mesme e Bashkuar, Jusuf Hoti në Katundin e Ri, Shkolla 9-vjeçare, Vardardh, Shkolla e Mesme e Bashkuar, Ismet Nanushi në Kull, Gjimnazi Losip Liperi në Sukt, Shkolla Riza Shera në Rat dhe Shkolla Zyber Salaku në Kuçok.